Dhe marrin cigare. Kam dhe paketë për ti. Ja me ti çakmakun tim. Jo, jo. Që nga jemi s'unë hap birra me ta. Po jo, pra ma, ma dha tani, ja kërkova mamës. Kupton? S'e gjete ti akoma? Jo, e gjeta, e gjeta. Kështu që të vej si të vej, Andrea, s'di ça të them. Unë për një gjë jam ashtu këtë radhë. Se të thashë, unë më tha motra që goca, prandaj s'më ka sjellë gjërat, se... E, po thashë, s'ka në Ka marrë dhe kafshët edhe ka ikur në det. Tashi ty të rri mendja atje. Mua më rri. Të tërheq... Unë tani, edhe po t'iki, do iki direkt në det, do thuash ti dy ditë, dy ditë, po e di ça është çlirimi është, vesh nga një gjë që je mbyllur. Të shkosh direkt ke ajo gjë që unë për detin vdes. Kam po pas, deti, po puna, kam pas ndejtur, po, po fëmijët. Po, e, për vdes, po më tepër që jam me gocën. Me qenë. Këta... Me maj, me vesh. E, e pashë, po. Tani ishte edhe fati im kjo punë e sfidës për me Yllin, do thuash ti pse, se unë po të kisha qenë me një gocë, ta siguroj që i kisha fituar. Po, po isha me Yllin Lali. E kupton? Po, ti ishe me Anduelin prap, sido që t'jetë, jo, edhe që ja le vetë e mora vesh, se aty isha. Problemi është që me një gocë mbase kisha shanse, për këtë them. Po me Yllin nuk kisha po, jo, shanse, Lali. Jo, ajo nuk ishte sfidë force. Jo, ishte shumë ekuilibri që ti e pe vetë aty ti të shkiste këmba në moment, moment. Jo, më unë, që është e vërteta, unë s'e pata problem fare, unë nuk e di në qoftë se ndoqe, se unë S'e di veten time, po... E ndoqa, po e pe si ngeci Andueli? Dreq jam. U rrotullua nëpër ato? Unë nuk u rrotullova, unë ishte gjithë ajo një herë vetëm ke e para. Unë gjithë gjëja ishte mos të bija dhe s'rashë asnjëherë. Problemi ishte që është fati. Jo, jo, Ylli E vuri këmbën në fillim dhe me një këmbë kapi tre në një kohë. Po, me dy hapa. Dy hapa. Tani, Ylli ti është 2 metra. Iku dy hapa i, sa... Unë doja të më binte në fakt me... Me Yllin do ta kishe të vështirë ta garantoj. S'e besoj. E di ku thash unë, se Yllin e kam parë, e pash me... Mua ma E gjeta me të parë spatën. Kur ishte me Nenën në sfidë, që ishte një sfidë e përbashkët Ylli u kompleksua, e humbi. Vetëm aty, po, aty nuk ashtu. Madje, po më ngacmonte mua që të më kompleksonte, fillim. Unë e kisha spatën aty, e kapa bile. Po, pse s'e pashë unë, Andrea, unë s'jam, s'jam verbuar. Anduelit ja thash të lutem se kam nevojë për këtë televotim, të betohem. Kam shumë nevojë. Ta di, domethënë, edhe pse është, është, kjo, që, është kjo pikë që jemi, prapë se prapë jam shumë i lumtur dhe jam shumë i kënaqur për aq vota sa më kanë dhënë çdo televotim që kam qenë e si të preferuar që më kanë nxjerrë e që i kam shpëtuar çdo televotimi, të ashtu nominimi, jam shumë i lumtur, se ata njerëz atje jashtë kanë harxhuar, sido që të jetë puna, kanë harxhuar lek. Aq sa është vota, prapë ata kanë harxhuar. Kanë shpenzuar e kanë blerë këto tringun për të na parë të gjithëve ne, gjithsecilin nga neve. Po kam nevojë, kisha nevojë. Pastaj besomë Elinara sa e dua suksesin e Anduelit për kokën time s'e ke idenë. E dua ta po, shikoj. Po Andueli është djalë i ri, më do e ketë suksesin. E dua ta shikoj shumë lart. Po, ça thua ti, ku ai 24 vjeç ka Edhe profesionalisht dua ta shikoj shumë lart. Zërin e ka, s'i mungon talenti, s'i mungon dëshira, as vullneti. Dua ta shoh shumë, sepse Anduelit kjo eksperienca sido që të shkojë. Ore kjo është e ka unë e thash. Ky eksperienca pjesëmarrja në këtë format është një trampolino. Ai që humbet, po ta marrësh për vite, i rrezikojmë ne që jemi pak më të mëdhenj sa juve që jeni në një moshë, ta dishe, ta flas sinqerisht këtë. Sepse unë do thuash ti, unë kam qenë shumë mister për mbas ca vitesh u bëra mister, zgjodha vetë se ashtu më erdhi jeta. Po. Dhe nëse jam kaq transparente sa jam këtu, për mua është thikë me presa. Kjo gjëja. Po për çdo kënd është, si ti që je po, e vjetër si që the, po, si unë për shembull që në... E vjetër si jam, unë po i kam një x moshë që nuk po, më takon tani të bëj eksperimente. Në ana profesionale. Eksperimente kam thua, i llafin. Se mosha është numër, për mua është numër, asgjë tjetër s'është. Shpirti është ai që nuk plaket kurrë, por Në ajo që shfaq, në ajo që bën këtu, mund të jetë favorizim, por, por, mund të jetë dhe një penalizim. E pra, po, unë kam disa gjëra të tjera që jam shumë e lumtur se unë kam plotësuar dëshirën fëmijëve të mia, Andrea. Domethënë bëra atë që donin gocat dhe ju thashë. Mos më mos më detyroni të bëj një gjë që jo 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 dëshira atyre me mua dëshira atyre shumë bukur dëshira atyre unë e plotësova sido që të shkoj kam bërë gjënë që donin fëmijët e mi. Ashtu dhe kaq, kjo është. Prapë se imagjino ti edhe që janë të rritura, prapë se prapë si prind arrite të realizojë një ëndërr të tyre. Një dëshirë të tyre le të themi. Ashtu. Kjo është një pjesë e ajo që duhet të të mbush me lumturi. Më më lumturon shumë fakti. Të paktën unë e bëra atë gjë që Kjo është e jote, e imja është e kundërta që të familjes time, si gruaja, familja, mami, fëmijët, më dhanë një shtysë që të plotësoj një ëndërr timen. E kupton? Kështu është kjo. Andrea, këta do na lënë këtu, po hajde se dua të shkoj në tualet unë. Kur të thrasin, do thrasin. Lëre ka të aty. Do marr tringun, të ta qatë. Për, a, po. Dal të marr dhe unë shishen. Kjo është ajo makina që përmendim neve, do i kemi makinë të stallë. Cabrio. Cabrio. Ah, më në. Mbaj mend, unë në këtu, një kërcim bëra, kalova këtu, e këtu një herë ula poshtë. Kur arrita unë këtu, Ylli kishte vajt ke çekiçi. Këtu. A unë kisha vajtë çekiçi, Andueli ish varur akoma, te gomat. Jo, arrita unë këtu, ai rrotat i hodhi shumë shpejt pastaj, ke ke parasysh? Sa aq ishe sa të arrije këtu. Jo, jo. U kënaqa në atë sfidë, shumë. Shnet. Shnet pak. Nuk erdhën akoma. Po gjithsesi u kënaqëm, bëmë xhiro. Po, thamë se mos... Se mos i nxirrnin. Vetëm mishi ka, pançetat. Pançeta, po e bëjmë më kështu, pysim për barbecue sot. Është më mirë. Po jo më ranë top, me i bo të gjitha. Ha? Jo më ranë top, thëmë. Jo, më s'po them unë pse më ranë top. Si tualet. U kënaqa me atë, me gjumë. Se disa fjeta, po, pak do kem fjetur. Keni bo nja dy orë të mira po jerë? Ha? Nja dy orë të mira Jo, më, jo, është dy orë. Po, jo, është dy orë. Edhe këtu do mua vetë. Erandi po. Erandi është... Erandi zgjohet në darke. Ha? Erandi zgjohet në darke. I thash, çohu ti këtë morëm qesit, jo, jam i lodhë. Ikim ta ndrojmë çik atë ujin Anduel. Se vallai s'ma mban vetëm aty. Ishun. Isha. Ku? Të ndrujnë. E kam hapë që qëparë në të. A themi ndrujt peshkut me? Ndrujt peshkut, e kam ndrun. Se ka frikë me shku vetëm. Na, ta, na... Kamanjola. Kamanjola? E kam, jo frikë, është fobi. A do thamë ndrujt e tjere? Kam të merrëm. A më ndrujt? A i themi ndrujt peshkut? Jo, jo, jo. Batut. Batut. Ato janë batuta tona. Po, po pse ke frikë Kamanjola? Çë, s'është, s'janë kështu ato. Po shko ti. Ku? Mrapa, do thënë, të mrapa fëkirit. Po isha dje, jo, jo. mora në energjike, gjona. Jo, jo. Po të shkosh këtu var, vaskën e madhe këtu, ku është rrjedha, poshtë atje është rubineti që mund të hapësh. Po, po janë ato manjolet e ujit aty, apo jo? E hap dot? Kë rubinet? Ujin. E plakse më të plas aty kot, po marr vesh nga ato o burrë. Jo, është thjesht rrotulloja. E pra. Ti më është ma... Shkojmë bashkë, të shkojmë bashkë. Shkojmë. Po sa ora ato, më burrë? Po së dale dhe qikë. Për ti bje, mërë. O më zonë rati e musu. Po të fakiri, është myllë me çelës apo që është puna? Jo, më burrë, kjo hapun. Hapësht? Po. Ta jo, vleka me shku sonte aty. Po më rrjet aty të njëshi, po thëmë. Aty të oborri njëshi. Ka hije në to. Pas të ëndrra të tmerrshme tani. Tani? Nuk dalin, në ëndrrat e ditës nuk dalin. S'dalin, në. Muaj koka. U bë kaq. O, zot. Me këto ëndrrat tua, do më thonë. Ha? Ti me këto ëndrrat tua, se di. Shne. Shne pash. A të shmena yllin të, të shku të e zgju. Në? Të shmena yllin të shku të e zgju. Zgjove. Mos prek me dore, bo. Shne. Veke dhe se ka dy netë, burrë, që vjen më stresoj jetën. Aty në krevat. Ça i bere? Ka dy netë të më që më stresoj jetën në krevat. E ça i bere? Shkoja me zgju. Ylli çohu se kanë ardhë qeset. Po, zemra, janë këto pulbardhat që vinë ap, ja, ja. Ja. Pulbardhat. Ja. Ça janë këto? Polena. Polenat, polenat, ato pambukat e plepave. Dhe... Ah, jo, s'ka gjë, se i marr vetëm. Jo, më si nga koja ty. Ja, ku Andrea dhe Big Boss, asu. Okej. Sa që vllai më vesh të qershia e shalla ka po do të zot. A me i hedhim te karroca. E, po ju tha ju se që është ardhur unë. Zgjoje yllin në anduaj.